Këtë djelë në emisionin Familja Ime do të flasim për udhëtimet e sigurta me vetur. Çfarë duhet kemi si pajisje në vetur kur marrim një udhëtim? Çfarë duhet kemi kujdes ne si ngasës ose edhe si pasager? Sa ofron siguri rrugët tona? Cila është rëndësia e pajisjes së karrigeve për fëmijë në makinë? E shumë çka tjetër do të flasim në studio me. Major Jeton Recepi, drejtor i drejtorisë për preventiv. Idris Elimaj, zëvendës ministër nga Ministria e Infrastrukturës. Malton Ajeti nga Kompania e Asistencës Rrugore TAK. Florim Thaçi, prind. Ju presim të dielën në 10:50. Gati minutat e fundit, major, të pëndalim prapë.